the European Union, it is always very important to make sure that there is a. Për bashkimin evropian është e rëndësishme të sigurohet një vazhdimsi e shpejtë e dialogut dhe të ruhet momentumi. Ne patëm një takim shumë të mirë më 27 shkurt me kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić, të cilët ranë dakord në parim mbi propozimin e BE-s, duke konsideruar se nuk ishte më e nevojshme të diskutohej ky propozim. Ata gjithashtu ranë dakord për të diskutuar zbatimin e urdhërohyesit të këtij propozimi në raundin e ardhshëm. Kjo është e rëndësishme sepse kur ka një propozim nevojitet të dihet se si duhet zbatuar ai, pra ka një urdhërohyes me afate kohore të qarta. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian do të jetë në Tiranë dhe Shkup në fundjavë. Nga ana tjetër kemi një takim të ministrave të jashtëm të BE-s në datën 20 dhe samit evropian më 23 dhe 24 mars në Bruksel. Duke qenë se dialogu ka qenë pjesë e vazhdueshme angazhimit tonë për rajonin, ne kombinuam arsyet politike dhe afatet kohore dhe rezultoi se zgjedhja më e mirë ishte që takimi për dialogun të zhvillohet në Ohor. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ofroi me zemërgjërsi organizimin e këtij takimi dhe përfaqësuesi i lartë Borrell vendosi të shfrytëzojë këtë oportunitet dhe të ftojë kryeministrin Kurti dhe presidentin Vučić në Ohor. To host such a...